Non. Telefonin. Thirre kanë ke patë nënën. Ka gjë thirr? Të është një herë veç pak. Him të kamera. Që bami do fotografi. Tyja. Po. Prit veç pak. Hajde. Pse aty nalt? Aladinit m'ja çu. Ah, okej. ha. Prit, që do ta baj për Ledionin me shqiponje. Kishe s'pët këqyri, hajde. Okej. Mirë shumë. na. Hajde edhe një, prit. Me pish. Me pish? Po. Do të ka pishën a? Hajde. Mos më kqyr, je tu kqyr anena kishe. Mos luj, mos luj, mos luj edhe një, mos luj. Mos luj. Mos luj ka dole. Mirë shumë. Bemi tash mu. Prit edhe një të bëj. Bane kështu se Zulfije. Qështë që? Që edhe një me mua, kishe... Thuj, Jo mërë se s'më pranojnë. Thuj kam djalë. Jo mërë se s'më pranojnë. Ane. Hajde. Ala... Dini... Jo, Aladini. Alaudini. Që ma qiti këtë me s'më shurdhëtim. Okej, no, hajde. Prekim. Përshëndetje. Aladin. Apo di që shurona? Jasmina. Pi tham jam Jasmina. Po jo, se tani s'lin. Pa din për shka, Aladini me Jasminin, a din ai filmi vizatimor. Na është ta pranoj. A, bukur edhe bisha. Po. Pja qej fëtët. Po du me konkuru për Big Brother. E qysh s'kan thirra? Shu i bëjmë shile gojën! Me si kallëzë babës tësh. A po Jo, jo. që na kanë pru, ta ka pru një vllo tjetër këto. Po, Këto harroj gjysën e pas nis ta merr ai. Jo, be s'e merr. Jo be ta merr. Jo, be s'e merr. Ngëje nonën rri mas nonës. Jo, s'unë e vraj. Të lutem më kthe mesazhin. Tak. Hajde tash edhe Lediunit. Lediuni. E me bu më thirrë dytë non? Te dytë shkoj. Po s'muj se dytë. Po e printoj vetin 3D. A, okej. Përshëndetje. Ledi, pi tham ma shkurt kështu Ledi. Okej. Ledi. Jam Zoja. Zoja dhe se me këta do të me shkru pak ma kështu, Po, po. dëshiroj Aha. të konkuroj Roje. për Për? të ardhur në Big Brother. E pse me ë? Me Kajt- e kanë ata. Kajt me ë kishtu. Po. Po. Në Big Brother. Big Brother, po. Të lutem Më thirrë. më thirr. E t'ja qej Jo, mos e fotografit. qo, mos e qo. Po, Të pja qej. lutem me telefona. Jo, ja qova tash. A kuri. Edhe fotot ja qova. Aladin të e qo fotot? Dridhi. Kush on? Aladini. Çka ka thonë? Zoj për momentin nuk muj me të thonë kur gjo, po hajde takohem. Hajde takohem. Qu non hec. Shko. Po zotin! Ka! Më ka thirrë Aladini pasha familjen! Të nge kene më ne, më ka thirrë Aladini mu, tësh, më si kallëzë babës. Apo një, kur të vi ja bëj surprise, se besoj që më pranojnë, se e A, di jo në non- një mënyrë që më Nuk e pranu kallzoj ata. mu. babës veç më sort heq. Kam ju bë kontrat. Ja, si pas udhëzimeve të mia, ja s'ko. U krynon. Tësh, urëm fat. Hajde non paç fat. Hajt, ata marrë telefonin. Merre, merre. Se po më vynë, se në rrugës ja e bajnë ai fotografi me Aladinin, m'ja kallzu Hajt, tani hajt, këtyne hajt, xheloska këto. hajt, hajt. Ka, pasha zotin më thirri Aladin. Ku, ku, ngoj, zoj. Pe, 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 pe. Kejt kojsijat i kanë hongër dhijat. Kun, kojsi për i lash nuk kanë la. Ma po du mi dit, qysh janë hypë që këhonalt e kanë hongër kojsija. Kun kojsi s'kanë la. Po nasht, le të hanë. Le të hanë. Ku, E, mër Halil Zeza, çka të gjetë në pleqni. Në pleqni me të tranu gruja, do me thonë është, sikur mos me t'ra lloto për një numër. Qasi dëshpërimi e ki. Shumë keq. Që tash për momentin, unë për shembull as nuk e di ku e kam grun, as nuk e di me kanë është, as çka unë tu bo. S'e di. Ma ka marrë jeta të përzën. Ku me i gjyna dikun për këtë. Që as këjsi e s'ko. Ka një herë po më një mene me t'i shit krejt me dhi, me lëp, me ka krejt me shit me shku me jetu në sheher, me pi çaj, mu bo zëragji, mu vesh në pantolla kështu të repera, mu vesh për shembull si Don Gjoni, ose mu vesh si Unikatili, si Moziki, si Fero, si krejt këta mu vesh edhe une. Që ka ka aty kur gjohes? Veç i lidhi fjallë, tap, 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 bona reper. Po të kallzoj, ma mirë mu bo reper se sa mu merr me lëp. A ka një herë tani po menoj po tham, ma mirë se me dhi në mal nuk ka. A din, po du me thonë, me dal me dhi në mal. Shumë është e zëshme që ke fjali. Mi thot dikujna po dal me dhi në mal, tonë kishin. Duhet me shtjellu që to. S'kam qare pa e shtjellu. Qyri djem të bobës. Hajdi, hajdi. Hajdi djem të bobës, hajdi. Shka ki dalë kone, oj lup. Qysh babës pi thu lup? Jam mësu me ata shok. Ti ho, shok, ti ho. Shobi, ku je Shaban? Qe. Ku je rrot? Kosh. Kosh, a? A këqyre Shabanin? A e be, Po ma jep dorën. O be, rinta. Rito, vllai e ki. Sa, se kam heq, të lësu me kam. Të lësu me kam. Shaban Shabane? Qe. A je luadh? Ja. A, se punë të mloj e ka po shumë. Qa mu ti keni ju dy që s'po më mrazitni mes veti. A e dini që vllaznia dohet mu dasht. Ngoni mirë çka po ju Më tham. ko vllove i mirë, o zoti kish pas popull i fortë. Çile gojën. Vllaznia tushi bobi dohet mu dasht. Po çfarë Se mund tek e vllove fu- këta kam? A po më ngën tash? Jo, se se kam kurgjo. Po ngëm tash deri në fund të çoj edhe heqi këto syza se si jenë Ani bëmi. Hajde, heqi. Lupa i thjet. Ngo tushi bobit. Vllaznia do të më dash, do të më çu mirë mes veti. Shumë, Se po, s'keni ku e çeni njëri tjetrin. Ja po e çoj. Ku? Në rrëcamës. Edhe një herë më ndërpren fjalën po të kallzoj drejt susi dhe. Më fal. Më fal. Shka mundi po kesh? Hey, hey, hey. Çka jam të thonë të tash unë? Hajde, një se fal. Shaban. Ti tushin do të mi dash. Jo, Tush. Ha. Ti Shabanin do të mi dash. kur heq. Kur heq? Ja. Shaban. Ty ka me ta gjetë boba një femen 4 metra. Ha, Që be po të baj 4 metra? Po. Do të me tur skelet me i me puthat loqk. boba ti monton edhe skelet ose të kapi për kombe kështu. Fap. Që Ah. që që kapi? Po ti kapi, s'e çoj. Po the bir. Po the. A 4 Se mos ti metra, po. oj lup, 4 metra është ajo. Ha? 4 metra, oj Qa lup. lidhje? 4 metra qes në Ballkan, që çfarë çfarë zgjidhje ta baj? Qes në Ballkan ty. Ajo në Ballkan ti pe Ballkanit kati dytë e pur. Ja se i bjen buzgotin e saj në s'ky më nalë. S'ko gojle. Me rëndësi ky ka femën 4 metra. Ky ja? Po. Me pas një o 60 mijë ka punë. 4 metra ka. Ku femën. rreq? E di unë e sakt. Lebe ti e di sakt. Ku të ka shku nona? Ku ka shku e jotja? E jam ja dek. A, e jam ja ka shku në Big Brother. A, po, ka, i ka marrë ato ftesat për Big Brother. Po thua? Po, po, i ka marrë. Ti Gati, gjithmonë jeni hap përpara. gati është me i. Për me kia? A, Tushi bobit? Ha. Kështu që ty një bubrec. Po? Po Shaban, po s'po shkon gjithçka sipas planit. Ne kena bos planin për mos me hi Big Brother ajo kullit. Bob, i ka shku, i ka marrë fletat e Ledionit. e- Çfarë plani ka shku keni mi bo? bo vetë. A? çfarë plani keni po? Jo s'kena bo plan, Ja, kena keni bo bo. plan me shku në deti. Ku me A, po? kan, me Po. kan, me shku në deti. A? Me kan, Me shku në deti tushi bobit. me kan. One me dy djelt. Ja, me mu jo. Për me a? Jo, Ani jo. shkojna veç unë te A Shaban. di a? pse s'unë vi une? Ngë, ani, ani. Se kam i shku në surprizë në Big Brother. Ani, Shaban, po shkojmë në të ndeti. Po. Edhe dolëm lahmi, hom së gjok. Në të lafta që duhet. Se, çka mund të sparaziti me, me O, s'po më pëlqen be burrë s'pe du, pik. s'pedën? Jo. Apo tani në ty? Jo. Hiq. Jo. Po normal vëllai. Bile s'ka çka tani në hiq. Bërë që sytë mos më në vazh. E, e çka më theshe një ditë? Shaban? Ki me ia gjetë një femën Tushit? A, po. Jo, e kam, e kam unë. Po edhe një, pej tepricës s'ka kurgjo. A di bre baba jet, kur u konë sot ti, i ka pas katër femna. Kur u konë baba jem, sa unë s'ka pas femën hiq. Dy i kum pas me flokë të zeza, dy i kum pas me flokë të bardha, edhe një kum plas, me kum pas me flokë të kuqe. Unë tjeta posh femnën tone, me me një burrë shkon tjetër. Pa ku e di që unë kanë e kam Ta pas kanë ngul Tushi bobit. Ja, e di, e di se e kum po. Kanë e kam femën unë. E ki një me flokë të bardha. Ja, po, Allah, edhe unë e në gjesh ato. Ato nuk e kam femën. Çka e ki? Ato e kam shpalerk. Po, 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 që e posh. Femën nuk e kam. Me një tjetër. Femën s'e kam. Bëtha Tushit me shpalerka. Femën jam me flokë të zeza. Për me? Po. Edhe, edhe, në flokë të zeza po. Ja, dhe, me sa, po, pa lidhe ti, e po, që zama, po, që Je, Tushi bobit po të tradhten. A po të shymet cigari aty shka pi pin? Jo, me çfarë ti? A pi pin, a? Oh. A pi, a pi pin? Jo cigaren, jo cigaren, jo cigaren. Jo cigaren. Lio pa e thirë. Jo cigaren. Çka? Rabin o bob. E, ra, qëllën rabi. O, ja rabi. Këtë. Po. Drogën. Jo, s'ka drogë. Po, drogë, tu. Robi, robi bjen droga. Për me ki, a? Po, po. Që me bari droga shkejtë hul palire. Po, bari Jo, me, me dita ashtë na po bajshëm pasuni kogja fort. Shkoni bitë mi merr një kosën. Po ti him na drogës për të kositëm kësaj dhe krejt. Bojë, Edhe për të shesëm. A, një bob, shko merr të kosën ecë. Ku di ku është? A, Ti do të një kallzu senet. Ja, se kallzu Një me, tash e mas Shabani ko me nejt me neve në shpi. Me mu jo. Valla me mu edhe me ty. Ja, me mu jo. Edhe po të kallzoj kur të bini me flejt. Unë kam me shku te Alaudini mi thonë, ba ma një dhomë që aty në Big Brother, a për nanës, se me babën jam. Do. A, një mërë dohëm bëdhin ta. Shaban, unë e ti po të kallzoj në darkë, ham pasëll, kur të bina me flejt, ja kërsosëm por dhe piskom, po të kallzoj knaqshmi krejt. E me më lupa që të kokë ve aty. Kush? Ha, ka që më që që gazin. Unë e lupa, Shaban, më në së djallit Shaban. Ma që që gazin, ma që që Ka gazi me pak pas ker gazi, gazi, gazi. Ka gazi, pa pas ker heq. A, Shaban, më preke. Babës i the lup. Ti, ti, babën e ki preka. Më së alet, që nuk janë shku dhit. Shka Tushi bobit kthej dhit. Jo, më çfarë harroj e këtë punë. Shka më kthej dhit. Jo, më psa janë të mira. Shaban, shka kthej dhit. Ja, s'muj. Pse? Jo, 50 euro për me bëhat planin, jo për fëlli. Di këthuj. Pani t'jap edhe dhit. Spihana. Ahem. Ani dhe shkoj vet. Me! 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 Hajt, bob, dhija, hajt. Nga që po tham ty e kinga. Nga mirë. O, kallzo, a ki bo në sen me bobën, a të fluturova që në të poshtë, kinga. Jo, sa nis. A je sigurt? Sigur, sigur. Ti vllavi jam, a? Po. Vëllai, o shanto. Sigurt jam, sa s'kom. Ik bojo, ik, mos ço. Hajde të rëzos se përparësi kam fëmijë. Ha, që tash kallzoj, veç mos thom shumë, a. A, Bob, pja loj tortë. Ka. S'po më besohet pasha Zotin. Ti më shefin e s'pe shuj. E, Zot i madh. O, Zot, ty të kofshëm falë, mëre. O, faleminderit, o Allah, faleminderit për këtë këto të mira që mi ke bo. Që e lopa ku koka atje poshtë. Ka, s'po më besohet, a. Pa e po, ej, ca interesant, ta mën. E kryta me Alaudinin veç kur më ka thirrë Ledion Liqa. Thash, ka ma murë numrin, tha më ke shkru e lopë. Thash, u, harrova krejt që të pas na shkru. Dola kur ka marrë vesh, më konë të Alaudini. Kuku, shka ka bo, qëre. Një është për te Kosova, që kjo është për te Kosova, që kjo është për te Shqipëria. Ka, ka, qëre zoju këtu këm qitë në shkremën, e. Shumë be jam, jam, jam famous. Qëre, Big Brother, VIP demek, për Shqipërinë, edhe kjo tjetra Big Brother VIP demek për uh, Kush o mor Albani tash? Pse për Albanin? Më unë kom shku për Shqipni, shka kanë gabu. Ha, bre Ledian, bre Ledian. Tash të kropëm qatë punë me shku në atje të kror. Ej, janë 100.000 punë, 100.000 sene, ja, be, ish zor mu konë famous. Shumë ish zor mu konë famous. Ama shumë mirë mezi s'po pres me shku, ha. E mezi s'po pres këtu një këtë m'ju kallzu. Le t'ju vjen inati, le t'kupin pak. Le t'plosin, kejt, kejt, kejt le t'plosin. S'ka më zoja me dol me dhi n'mal. S'ka më zoja me dol me lup në mal. Hiq! Ani, edhe pse i du kofshte, është ma mirë me nejt me kofsh hiq. Tani, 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 shka kam ju ardhë këtyne zhig, kur t'i kallzej që kam me hi dhe edhe te ferma. Kanë mu koll, kejt kanë mu koll. Floka kam ju dol. Po le t'kupin, le t'plosin, pi inatit, se ty pe polla nuk më hanë. Hiq s'ma nin. Kush ma ka inatin, inati poqin toni jetën poqin inati. A po nin? Shka po ngoni? He, të sh... Zogi! Shka të ushinoni, shka të ka bo? Shka të ka bo? Shka të ka bo, more kallzëm? Ma kam shumë vërdhu të tje. U, tu shi po m'ndjek, tu Qysh me e pim shën djallit tem shuplok? A je ti normal? A din që në flok një ka një ti nuk i ti qasë në tokë. Luz të baj. Aj non, Vish një kime ta lon flok. non. Shkanë që... Mos ma prek mo djallin, apo nin. Aj non, He, shkanë që letra. ku, ku tësh? Hajde, hajde. Hajde, hajde se gjyna edhe kë. Ha, shë ki bo? Qëre tësh? Që kjo, Shaban, O, letra tu! Qysh më e mu për me më shën? Ma ti në vëllë mirë. Bame mo! Quni mrena! Mrena, në Kallzom një shkanë që tu. hec për kallzej! Bëlni mo me shuploka! Ha, tu kry. Apo vrena pishamit që më konë dikën? Po, të kry konë, kallzom ti mu. Qëre tësh, me si bëshat jolit mo. Apo nin? Me s'haliti mo. Pasha zotin lëm një Ku bajë. e konë? Jëm konë, kom pas takim tësh. Me konë, me Kom babën, pas a? takim e, Me shumë babën, a? me special sa kom pas takim. Policia. Takim me special sa, Aha. a din, qysh thuhet? Takim special. Qashtë? Jëm konë një herë a din që i shkrujta këto Ledionit edhe Aladinit. Po, I shkrujta edhe Aladini tha hajde zoj tha në veternik në Prishtinë. Në kërnik? Që atje s'di tash është tha ajo veternik, nuk e di. Ku ai kërnik be? Në Prishtinë tha dikon. Ha, tu. Thash, o Aladin, be, thash, po të bëj. Pasha! Pas, thash, tu grondi kërkën tjetër, thash, s'di me shku. Hish, thash, nuk di me shku, thash, jo që di edhe tu grondi, A më di shko grondi? Po që aty A di më ko, lën- a di ko grondi? Shë legojen, thash, po që aty më lën autobusi. Thash, se për me kalu zoja rrugën, Ku vijat rrugën? nuk i din. Ku? Jo, mëre. A- Edhe atje po jam me semafora, kur po është e gjelbërt, po do të në munol, kur po është e kuqe, po do të mun me hec. Ja, se mirë e ki. Ta e ketë kerët po më sfirotin, po më tha më budol të as peshe semaforin a, E po, që budolla. E po. E kesh në takim. Fola me, Tu tu grondi, a? po, fola me Aladinin. Që kjo është Big Braveri për, e, për Kosovën. Ja, që është e Shqipnisë. Më shini gojën te! Te për më kallëza mu! Te erdhe me më kallëzu mu këna! Albania, Albania po shkon. Jo, se s'është, që është i Albanit. S'di shka kanë ngatru, di shka kishin Albania, gabu. që kjo Albania, që kjo është Kosova, ta, ta kam mashtrue. Se më ka mashtru kërkush, po unë e di me lexu ti s'ban me më kallëzu mu. Po tha Big Braveri VIP-ve për Albania. Alb Albonin. Po non. Shqipnisë. Me Albonin. bo me ditë baba që i dal me Albanin shnicëll ban. Edhe, qëre, këtu përshkrun, Ledian Liq. o, apo a, Aladini shkrun këtë, se i Kosovës është aty. E kjo është Big Braveri VIP i, i Shqipërisë. Po, E qëtu Liria Liqe po Shqipërisë shkruan, a? A? Po këtu është Ledian Liqe. Qërë ma nënshkrimin, ama ke poti na i nënshkrimin? Zo y. Zoi. Nëse tash me të kallzu drejtën s'kom nënshkru, ka nënshkru kompjuteri, a din ç'a po thonë çaj far me AI, a qysh? Po, E non. Po, E shkon që kjo, a jeni gati për të shku më bo gati? a jeni gati për me shku më bë gati qysh? A jeni gati? Ku kemi shku më bo gati? A jeni gati? Po qysh a jeni gati o budall? Fa po të budallëm, a je gati u duf me shku se veç e kam me ardh. Ka menu që edhe babën. Tësh, tash po ta kallzoj këtë ren fije për pem. Hajde no. Dole me Aladinin. Po, tu grandi. Po, tu grandi u takum që atë, Po. të stacioni autobusave tani ai më kopi për dore, tha që zuj ku o grandi, tha dhe më sa harro më kur. Për dore të kopa Po, Aladini. Aladini, bile lypi me bo foto me mu. A bone. Po, e banëm. Ta Tha, poston. tha, këto e bojna për demek me, me ru, a din kur ta shpollëm ato. Po, me me, qit- të- me- po, me tregu demek që kena bo kontrol. Na qitë bander ku tash e bopa. Qashto. Edhe tush e bona kontratën me, me Aladinin, më kallëzoj qysh janë në renët, senët, Qysh janë renët? edhe Daj dak kësë samt. Rani qysh është. reni është Drejta. veç m- me sho, me sho, me sho, mu rrej, me sho, mu rrej, Puta! sa t'mush. E qysh kesh të thonë ti Shaban se kës po më ngan? Ja, ngoj, ktheu, ktheu, ngoj. ktheu. Hiq. Pa, sa. Hiq! Hiq shik më që atje. Qysh kesh të thonë ti Shaban, ë, l- tani qysh kesh të nejt me Aladinin, bet baj. Ku dush bet baj? Be edhe në Halilin baj. Qysh kesh të nejt me Aladinin? Jo, unë kërë të Alili sot. Pse? Shujti me shele gojën. E kom, qysh kesh, atysh! Ka lem të kallëzoj! Pa, i ktheu, ktheu unë. I kallëzova, i thash a, që po du me hi, Aladini pranaj, tha po, a din, tha po, mëre, tha kur dush. Edhe ta aman jëm konë të nejt me Aladinin merr mesazhi i Ledionit, me numër. Thash mëre ku ma more numrin, tha oj lop, a më ke shkru, tha ma ke qu vet numrin, më ke thonë po du me hi në Big Brother. Thash, u po, tha e budolla që je, thash hajt më falni. Edhe, kur mur vesh Ledioni që jam të desht me hi ka Shqipni, ka Kosova. Këtu i rotë fekt njerit. Tha qysh na me hup një kësi, kësi banore, një kësi banore të shpis. Po, pasha zotin, halel bet baj. Tha qysh me hup, tha na një kësi ban, banore për në shpi, tha ka që mirë. Tha bëk din me bën, tha me fshin, fshin. Gojën, tha e ko ne, ne. Gojën, po, tha full, kjo, Guën, tha, guën. guën, dhe gojën, ne. Po, po, po dhe, qështu ma vaj ke me sy dhe me kjo më s'pranë. O, që Alili, Alili. Pa, s'ka si Po dhe bopa. Halili, po e njën e Halilin. Po, edhe qysh kesh të të kallëzu Aladini, kur ka morë vesh Lidioni që jam tu hi me Aladinin, më tha poshtë zotin, Hajde, zoj, tha hajde. Thash ani bani, thash hajde se vi, po tani më vike këni keq, k- më vike keq mi thonë Aladinit jo. Po. Tani e bona kontratën i thira dytë në tavolin, qysh pe dojshin njëni tjetrin, Halil bejt baj, bejt baj, ku dush. E, e, e ti e du le foto me ato? Po, edhe Lidioni lypi foto me mu. Ama me ato e bona pak ma ndrysh. Po, ai diti me orë të, ka ditë me orë të grondi. Që me Alili, që... Ndilëm qëtë? Kënë qëtu? E, Kur gjo, Halil, janë ftesa për dosëm. Ishte u martu Hanif Zoj. jam. Ne, Qëtu kesh unë e niva muhabetin. o, ani shumë mirë Halil. Mës me gjuj të syzat. Ti që ti gjuj syzat, po syt ti kopit ti nxjerrë si gjuja. O, Po të baj be, e për që dy gishtat. o, Ti shti gishtat në hun edhe cili prrr si të fuze helikopterit baj. o. Atë kam thirrë këta ty, a ti ju ke thonë me shku. Që Halil që shuko puna, se unë ty nuk të rej. E di. Unë ty nuk të rej. E kom pas qitë një fotografi ma herët. Po, Me, m- me të fërk në durë. Me çka? Të fërk. Aha. Edhe kum pas qit, ma kish pas bërë Ledioni like, Aladini like, edhe më kanë shkru një herë, ma kanë qu, tha, të kena në sy, dhe me kena të të këshyrë. aha. Po, sa, sa ki, a din kështu kuptueshme, e kapacitet, po. kuptueshme. Pointën e ka në Edhe, Facebook. më që legujën te, edhe, se s'fulun me njerëz pa njohur. Ah, Edhe Halil Puçër. Që Halil të kallzoj që kjo është Big Brother i vi- i VIP-ve të Shqipënisë, që kë? Po. E kjo është kë tjetri, është Big Brotheri A, dy i paske. VIP, uh, i VIP-av për Albonin, po nuk A e do di që çka mi ka në firma shku. VIP, a? Ky është i Kosovës. A? Në firma VIP kemi ja? Po, ma se ti fitoj këta dy kam me shku edhe në firma VIP, se ajo pianist ma vën. Edhe Halil qysh ka shtu thonë qështu, ë, po, tani më kanë shkru, tani ju kum shkru, e thash qështu, qështu, thash është puna. Oh. Thash, Allah, hile, thash që merrni. Më kanë shkru, më kanë thirë, kom dal. U, besa, më ka thonë Aladini, hajde te, te veterniki. Thash, valloj, te Aladin, thash, nuk di ku a veterniki, thash, po te groundi. Thash, hajde ti te groundi, thash se që aty më nojë autobusi. Zoj, He, e me në gjatën kesh. po e di. A u bon bëllë? Po. Se, se po kesha... Se po kesha... Kesha une. Mrena! Lup! Mrena! Hajt. Zoj, Ne. a je budall? Jo, Halil, as bicikl s'kam. Nga mirë, Zoj. Shtë dy ftesa A pe shte këtu zoi, zoi. Zoj, zoj. Po, e këtu Halil që kanë shkru. Zotninja. Zotnia. Edhe zotnia kaka, edhe zoja. Zoj, He. dhe sot kum bo tolerime. Po, Nga sot e tutje, po, nuk ka më tolerime. shka është ajo? Prej sotit zoj, që dorën, Që dorën. je e lirë, shko martau ku dush, unë e ti pëndohmi. Ma se ti në Big Brother, Jo, be Halil. zoj, Oh. hec, Jo, Halil. zoj, Halil bre. as një fjallë mo. Vesh një letër me plumma qenë të di apo henë në Kosovë sa të Shqipnis. Me Të të kqyr. dytë. Të dytë e këmë bo. Një muj Mm, atje, një u muj kry. këtu, një muj atje, një muj këtu. Në U fund i kry. fitoj tre. Se më thatin Halil që mm, po kanë shikush, shikuesit, po kanë qef me të po ty. A mo mu hec po më interesa. A më mu po më interesan. Shkën që tash në shtëpi tone te baba yt. Mi ka zëzu bobës që kom hinë Big I Brothera. kallxën që po e në Big Brother edhe i Po, thu kam me u Halilin, gëzu. mo nuk jena burr dhe grua. Edhe për këtu kam u gëzu. Kam u gëzu kudra, Po, apo e ec, sa s'të kumyt, ku me shku më re? te tut, Qysh më te re? baba yt. Po në në shtëpi tem jam. Te baba yt nuk e ki babën këtë. O Halila për një Ec me. te baba yt ti mo. Je ka shegorësh Unë s'po valloj. shegorna. Ja, unë valla, je ka tash e mas, shegorësh. e si dorën bile mos më prek hiç. Ja. mos më prek. Halil. Ja, ja, mos më prek. Halil bre. Ja, ja, Kush Zoj. t'i lon teshat? Zoj. Kush ta kqyr shabonin? Kqyri, kqyri, kqyri zdrolin e për tesha. Kush ta kqyr shabonin? Shabonin e kqyri unë. E tushin? Unë që nga tash jam në kërkim të fatit. Kush o fati? E merr vesh me vonë. Qysh më budol me burrë dhe më martua? Zoj, O jep me su basi! asish në kam u bo. Jo, budol se s'ban se të kishin një dynjo. asish në se me të pas ty gru. se Ani, ti je Halil, gru. ban, se kur t'hinja aty në Big Brother e tregoj historinë qysh je bo me dot. Po dhe edhe kallzon qysh na E do, kallzoj, po. merr shikime në Po, publik, po. apo ecë se të myta. Hec, Halil Hamburg për jetëshëm, s'di sa e pes din. po ore nuk pjap. Pes pore si jepa. A këtu i moj une. Këtu i moj une, ti ftesën e kiti vesh tash kemi thirrë në telefon, mi tho po, po pranaj. E Halil, ku, ku janë kamerat? Cilat kamera? A jetë me po kamerën e mshefta, po? Kamerët më shef tja, po qu, sos të kumyt, krejt dajak. E Halil, a për një me e kia! Te baba kudër, ka edhe ki telefon, se të vynë me fol me Ledion Liqen, ec. Po Shko e s'po tash du mu edhe- do! Shko e tash edhe me Alaudin Hamitin edhe me Ledionin. Nuk po du be Halil. Unë po du, mos du mo hec. Tash i kam dy djem, e gjoj edhe një, një, një nuse dikun tre, ti hec në Big Brother. Ti me mu mo kur, Ani Halil, miru pafshim. veç kur të bona unë e famshme. Lyp me bo foto me mu, kishe unë e penjezojnë e kam diçka. Kur hec, Ko s'm ki kur gjo s'm ki. Kur? Se me më pas pasti mu diçka, i shekon ku jam ëne. hec e nxjerri pushkën të vras. Ku e thash tekstin e tajnës. Hajde. Hec zoj, Sa më dën, Halil. as një pikë. Hec bre, hec nuk du, do me thonë ty nuk llogaritet për njeri. Ma shumë i du atë dhin e shtremt. A din atë më të keqen që e kena, se sa ty. Faktikisht dhit ka kanë knena. Hec zoj që tash. Ti udhës tone, unë udhës teme. Hajt, Halil. Hec. Mathu, mathu. Se të më kur pas ti. A, së në ti... Pajtë atë shumë. Ku, plesni u dova me zujën. Nuk po ma përballon zemra. Që këtu? Alaudin Hamiti sigur t'ja ka prek dorën, i ka thonë qysh je, unë po gjelozoj. Ledion Liqev. Ah, ky rrut është. Ah, qa o ky xekrri që o ky. Edhe ky i ka thonë qysh je. Amo nashtet hec për para. Me mu veç të porzën e merë. Me Ledionin edhe Alaudinin hec. Oh, kuku bre. Pasha Zotin kanë thonë pleqt. Çka ta ban goja jote? Kërkush nuk ta ban. Po i zoj. Far budallice jeti, a se një burin tana. Jo, po du me bo nervoz. Qe nervoz? Do ju thash me do. Unë s'muj pa Halilin. As ai s'mun pasha zotin pa mu smuhet i shkreti, smuhet. I dhomin veshkt, i dhem lukthi, pi lukthi to keq. Harron mi pi hopat para se me hongër pite. Kush i qet pite? O, kuku nona Lili. Mëre që shmja bo më a ishëm për një me e pat. Bobën me thirë nuk guxoj se ma ko nonën valloj. Bobën me thirë nuk guxoj. S'guxoj se më rreh. Me thirë hoxhën asaj. Edhe ai thot qysh në pleqni thot je ndo. Thot unë gati të dek ti po vjen po thu këtë ajde pajto me Halilin. Kanë me thirë. Më dohet një plak i vjetër, më dohet për më bashku me Halilin. Hmm. Po shkoj pak pe shoh unë bobën, e besoj kur ta shoh nonën, më vjen ai far ploni. Që Halili. Zemra po më konë pasha zotin Halil për ty. Ndorja jon ishte gabim, ti mos më le.